E Voices. Le tue idee, le nostre voci. Jendemi në ishullin e Inaguas së Madhe, ishulli më jugor i arkipelagut të Bahamasit. Inagua e Madhe është rreth 800 km larg Miami-t në Florida. Një grup shkencëtarësh përpiqet të provojë se dikur një forcë katastrofike goditi brigjit e këtij kontinenti ishull. Unë jam Melisa, shumica më thrasin Mel. Jam 25 vjeç. Kam 12 vjeç që lëndoj veten. 4 vitet e fundit po marr ndim për të shëruar. Njerëzit e fiksuar pas alkoolit dhe drogës nuk e kanë të nevojshme të konsumojnë ato vazhdimisht, ndërsa me ushqimin është krejt ndryshe. Ai është pjesë e jetës. Nga fragmentet e shkurtra audio dhe programet e mësimit elektronik deri te librat audio dhe prezantimet publicitare. Zëri im mund ta përcjell mesazhin tuaj në mënyrën më të mirë të mundshme. Nëse shtyp qelsi në mur, drita do të ndizet. Tani drita u fik.